Ulet çmimi i këtij apartamenti të kompletuar. Nga çmimi 100.000 euro shkon në 88.000 euro. Super okazion. Del në shitje një apartament komod në qendër të Elbasanit, ngjitur me komisariatin e policisë. Apartamenti është i tipologjisë 2+1+1, me sipërfaqe të brendshme 98 metra katror, ndodhet në katin e 4 të banimit, me orientim nga perëndimi dhe pamje nga rajoni i policisë. Ky apartament ka një organizim tepër të mirë të hapësirave. Organizohet nga holli i bollshëm bashkë me kuzhinën, korridori shpërndarës, dy dhoma gjumi të bollshme, dy ballkone dhe tualeti. Apartamenti është i investuar, disponon një mobilim të thjeshtë dhe cilësor, pajisjet elektroshtëpiake të gjitha funksionale, një ambient i këndshëm dhe i ngrohtë.